Jo më nacit një bërë. E, të mos i s'ke besim, bërë. Dhe hasht një të ftofë me. Jo më dhe. Jo me lezonë me nuk. O, po me këra të hapim, që ti bëjmë, kalon 20 metrë vëdërë nalë, që ti bëjmë? Fatër më ka ardhë, e kalon 10 metrë, e kalon përsejrë, që ti bëjmë? Ashton rruga të rinë fshatë momentalisht? Po, momentalisht po. Në komë, se këshumë, po që, o, 20 vetë, të ushtojmë maqinën. Ka se 10 ditë. 4 ditë. Që ka fillu bëra, fshatë të izolumë, s'ka asë ushtim, asë diqanit të mbashtisë. A kanë ardhë? Bashkia apo institucionet? Ka nardhin kujtësu, po ka fadrome e ka hap në nalt, nuk e ka pasrua ato ke duhet. Rruga nuk lunë hish, rruga vitëm sa hap komsale me makinas lunë, se si i bëjmë, se si të t'i shëjmë, nuk e di. Një shakë kemi një gjenjë të orë. Jemi organizu vetë, na. Ne jemi organizu vetë, me delë me hap rrugën e fshatit. Shteti ka aga apro një padromë, padromës të ullë të kovënis, vetëm të kalejë në përdo të shkenit i gjujmë rrugë të hapta. Rrugë nuk jënë të hapta këshumë. Ka, e se punë përpuna vese që a punë është bënë. Me kra, kemi qërën në tëtë, po është tim 20 vetë a një fugorë, që ta kemi për një emergjensë, për një smunë. Se kemi 4 vetë gjenjë kritike, në fshatë.